Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëmadhit. O ti që shpresohet vetëm mirësia jote. O ti që kërkohet vetëm falja jote. O ti që pritet vetëm mirësia jote. O ti që i kihet frikë drejtësisë tënde. O ti që vazhdon vetëm sundimi yt. O ti që nuk ka pushtet tjetër veç pushtetit tënd. O ti që mëshira jote ka përfshirë çdo send. O ti që mëshira jote ka parakaluar zemërimin tënd. O ti që dituria jote ka përfshirë çdo gjë. O ti që nuk të shëmbëllen, nuk të ngjan asnjë gjë. Ty nuk të mungon asgjë. Dhe ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje, ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minan nari, ya Rabb. فإن لم تعف عن ذنبي.